Një tjetër konvikti është nënshtruar i konstruksionit të plot në qytetin studenti. Kryebashkiaku Velia inspektoi punimet, ndërsa i ka bërë thirrje të rinjve që t'i rikthehen mësimit. Është shumë e rëndësishme që një të rikuperohen ditët e humbura të mësimit gjatë periudhës dhjetorit, dhe dyta për ato pak fakultete ku ende ka bllokim të mësimit, studentët duhet të kuptojnë, jo për çështje politike, por për çështje praktike. Nëse nuk na lirohen dhomat në korrik dhe mësimi vazhdon gjatë gjithë korrikut dhe gushtit, nuk kemi më kohë që kthimi i tyre në vjeshtë t'i gjej dhomat e rregulluara. Ndaj dhe unë ju apeloj studentëve, mos mendoni për parti, mendoni për interesin tuaj. Dhe për interesin tuaj, sa më shpejt mbaroj viti mësimor dhe të mos shtyhet, aq më shpejt mbarojnë dhomat tuaja dhe në tetor fillojmë të gjithë në ambiente shumë të komode. Velia ju ka bërë thirrje edhe bizneseve për mbështetje, pasi bashkia është duke aplikuar skemën Adapto një konvikt, e ndjekur edhe me çerdhet dhe kopshtet. Thirrja sot është për kompaninë celulare, për banka, për kompaninë ndërtimi, për kontraktorë që mund të kenë punuar me Bashkinë e Tiranës dhe për sa kohë kanë pasur një klim transparente, të hapur të garave të tyre dhe kanë bërë punë publike, ne kërkojmë që të kthejnë mbrapsht diçka në komunitet duke adoptuar një nga konviktet e qytetit studenti. Sigurisht. Pas kalimit të qendrave studentore në nënvarsinë e Bashkisë së Tiranës, ka filluar edhe rikonstruksioni në godinat e qytetit studenti.